كمثل الغيث أعجب الكفار نباته هبيتا بوجت دم بوجت دم ثون مكت برودكت يا كذون الله بس تايش كذا الله إذا من فنث الله فتراه مصفرا ثم يكون حطاما masit kalon shiu dhe kalon një kohë të e kohë shumë e shkurt, shka fillon të thahet, fillon të zbehet dhe të ndron gjira e saj të zverdhet, pastaj u fil akhira e gjitha jo të cilën ishte për një kohë të shkurt. Dhe kjo shembull i krejt dunjos, dhe me thonë, dhe gjitha ajo shkon dhe përfundon edhe ti ose do të kesh meritu, وفي الآخرة عذاب شديد ose do të kesh merituar në ahiret dënim të dhëmshëm ose do ta meritosh shpërblimin dhe faljen e Allahut edhe tha Allahu në fund wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur dhe nuk është jeta e kësaj bote përveç se një kënaqësi e rrejshme ajo është një kënaqësi e rrejshme por bile edhe fruktet dhe sendet e mira të cilët i han dhe shijon njeriu ndinjo, ata asesi nuk janë të ngjajshme, dhe më thonë, ata të gjenete. Kulle ma ruziku min ha min themarat i rizkan, kalu ha dhe ledhi ruzik na min kabel. Kur dhe të ha njerëzit, kur dhe të servohet atine nga frutet e gjenetit, e këtë botës ashtë amshueshme, shka dhe thonë, si kur kjo kina hong, mirë po shka thotë, Allahu, dhe me thonë, këta nuk janë të njëta. Asë se si vetëm emrat e tyre janë të tilë, mirë po shia dhe mirësit janë krejnë ndryshe. Nuk e ka bërë Allahu këtë botë vend banim të përhershëm, këtë e ka bërë vend ku sprovohet njeriu, dhe këtu duhet ta jep provimin, pastaj ta meritoj shpërblimin e Allahu Dhul Gjelal ditën e kiametit. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si kur kjo botë, kishte vlejtë Allahu lau kanët i dunja ta adilu inda Allahi gjenaha ba'udha, ma sekal kafiru shurbet e main, tha si kur kjo bot kishte vlej, apo të kishte pas pesht e ka Allahu Dhul Gjelal, sa një flet e mizës, nuk do t'i kishte dhonë Allahu jo besimtarit, armikut, të Allahu, dhe më thonë Allahu e ka kriju dhe e ka dhonë gjithë mirët dhe njeriu armicohet dhe të bëhet armiku i Zotit, atëherë nuk do t'i kishte dhonë në këtë dynjo Allahu ati jo besimtarit një pikuj, pse? Sa i nuk e meriton. Gjithë mira që ka dhonë Allahu dhe armicon Allahun, atëherë nuk do t'a meriton të asë një pikuj. Mirë po e gjithë uj dhe gjithë mirësi dhe gjithë frute dhe gjithë shëndeti dhe gjithë ratia të cilën e jeton një jo besimtar në dinjo, këta nuk vlejnë të ka Allahu asa një fletë mizën. Pra ndaj va ka dhonë, a i do një dënjon, merë një se kësë vlenë hiqë, dhe me thonë një njëri në gjennet, si kur tha për nga meri sallallahu a.s. Le maudi i sauti ke fil gjenne, khajrum minet dunja wa ma fiha, sa vendi që ka merë shkopi jotë, dhe me thonë shkopin në të cilën bështetësh, sa është i gjonaj, 1 cm apo 2 cm katror mund t'jet i gjerë, mirë pa ajo, në gjennet është maj mirë se kretë dinjojë. Dhe me thona se si nuk ka një krasim të dinjojës me gjennetin, nuk bëhet një krasim i tilë fare. Thapë nga mirë sallallahu alaihi wasallam, shembulli i dinjojës dhe i gjennetit e akhiretit është si kur t'ashtish gishtin në një oqean. Pastaj të nxjerrish ujë, kur të nxjerrish gishtin tregues, dhe me thonë prej oqeanit. Sa ujë nxjerr? Sa çfarë krahasimi dhe çfarë diferencë i botës së ahiretit me botën e kësaj dinjore. Megjithatë, me gjithë këtë mangësi dhe me gjithë këtë problematika të cilët i ka kjo botë dhe rrugën të cilën na ka treguar Allahu se ne jemi udhëtar, sikur i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Omerit, kun fi dunya ka annaka gharibun aw abir sabil. Ja tregon modusin si duhet të jetojnë dinjo. Por nëse ai do të jeton këtë mënyrë dinjo, gjithsesi ai do të jetë i kënaqur dinjo, por do të jetë i kënaqur në ahiret se e ka fituar shpërblimin e madh. Tha jeton në dinjo sikur me qeni huj. Pse sikur me qeni huj? Për shkak se ti je i huj dinjo. Ti ka ardhur për shumë shkurt kohë, një kohë shkurt. Shtëpinë të cilën jeton, sa vetë kanë jetuar para teje dhe kanë vdekur. Tokën në të cilën dhe rrugën hecën ti, sa vetë kanë hecë para teje, ku janë ata? Të gjithë kanë qenë udhëtar. Njeriu duhet ta llogarisë këtë botë, jetën në këtë botë, jetë udhëtimi. Sikur me shku dikon të blesh diçka, në diçan nuk rrin, nuk shiqon blesh, blesh një krevat të mirë apo një jastëk të mirë që shtrihem dhe të flej te diçani ku kur kam shku të blej, të blej material për në shtëpi. Ti shkon vetëm ti blesh materiale dhe shiqon ta kalosh një kohë sa më shpejt dhe të jesh korrekt dhe ta përfundosh atë për të cilën ke shku dhe me gjithë këtë mbaron tregtia jote.
Prandaj tha pejgamberi sa asam shembulli em dinjo, është sikur me qendru, me shku udhtar dikun dhe ndalem nën hijenin e drunit, pastaj vazhdon udhtimi im dhe kjo ishte dinjoja. Ti ke qenë shpirt, ke qenë barkun e nonës një jetë e ke kalu nën muj, pastaj kalon një jetë 60 vjet mesatarja e umetit, jetës umetit pejgamberit alayhiselam. Pastaj vazhdon jeta jote në barzakh të varrezat derisa ti ringjall Allahu të gjithë njerëzit, pastaj vazhdon jeta para Allahut duke dhënë llogari, pastaj ndarja e njerëzve në xhenet dhe në xhenem e gjithë ajo në krahasim me dinjon. A dini sa kushton? A dini sa është gjatë jeta e dinjos krahasim me këtë jetë, me këta lloje të jetave të cilët i ke atu, tha Allahu në Kur'an, duke i pyet njerëzit neve. Neve, këtë një racën njërzore dhe ta pjesë Allahu, kem lebithëm fil ardi ade dhe sinin. Sa vite qëndrum të tokë? Kalu lebithë na jomen e u bada jomë. Ne qëndrum të tokë sa një ditës e një gjimës ditë. Qa që kina qëndrum? Edhe në fakt, krasimi jetave të cilet a i din se i ka kalu, qa që është? Një ditë apo një gjimës ditë? Kjo jetë, andaj o vlezër të ndëruar, a e shet një riu i menqët një ditë me një gjimës ditë? A e shet me një jetë të amshuesh me cila nuk ka fund. Walel akhiratu khairun laka min al-ula. Dhe akhireti është më e mirë për ti se sa kjo e para. Kjo e para është jetë e sprovuar. Bë durim në rrugën e Allahu Dhul Gjelal dhe do të meritosh akhiretin i cili nuk përfundon dhe është një knaqësi e pa krahasuesh me këtë botë asës i nuk krahasohet. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jetbeu l'mejjit e thelathen, pa dyshim se gjdo kush do të vdesin. Kullu nefsin dhaj, ka të l'mau, gjdo kush do të shu e vdekin. Mirë po, këtë të vdekurin e pason tre sende. E pason pasuria e ti, familja e ti dhe punët e ti. Tha kthehet pasuria dhe familja dhe mbetën punët e mirë. O vlezër të ndëruar, kjo dinjo e shkurt të cilën jetove, kush kuaj? Le logarit çdo kush vitet të cilët i ka jetu, sa shpejt kanë shku. Dhe që ashtu dhe shkojnë vitet deri sa të vdesish. Edhe tha për nga Meri a.s. është lodh dikush për njëzve, është lodh duke fitu pasurit, lej pasurit, mas ndërtoj ndërtesat dha dhe blej vetura dhe të krenohën para njëzve, së janë matë. Tha kur do të hijet e vorit të tre për cilin, pasuria, familja dhe punët e mirë. Kthe